Kur e keni pas me kaq ngutë dhe që doni për t'i plotësuar vendet vakante. Absolutisht edhe unë dua, por besoj që edhe pjesa tjetër opozitës duan që t'i plotësojnë vendet vakante një orë më parë të gjykatës kushtetuese, edhe të gjykatës lartë, që të funksionojë edhe SPAK-u, edhe BKH-ja, që të shohin ça hajdut prapa hekrave, as i të keqes ka, ose dënohen me punë kolektorësit Korrinjan Zhdërbuf, atë lynë kazanat e plehra si kampioni. Absolutisht, unë nuk them që jemi kundra, as unë personalisht, as deputet e opozitës. Por të zgjellim, thotë kushtetuta, e të votojmë. Me të votume e provut në 30 qeshor. Ta shina bini tre emra, një nga këta është i emruar, thotë të zgjellim dy nga ato dy tjerë. Qa të zgjellim aty? Që është kjo ngutje? Shqiptarët ka një shprehje të urtë popullore. Më mirë djepja bësh sa dregj i mrena. Unë e di që jemi para i faktit hidhur, se prej gativit të gjys nuk funksionon asnjë hallkë sistemi drejtësisë dhe kërkojmë të fusim dregjin mrena për të mos lënë djepën bosh, por jo me kaj drita ndes. Ç'është ky kryetar Kedi, një ish prokuror komunist i viteve 88, 91, një enverist në gen, një që kur ka gjyqje me Metën voton për të hyrë mos hyrë në Hamburg dhe sot bën kashillik me presidentin, jo me Metën, në atë kohë kishte me Metën, sot e ka me presidentin, që nuk pyet vendimin e Kedit, por i dërgon emrat për të votuar në kuvend, në limitet e fundit me firmën e tij. Ç'është ky pronar i Kedit është ky? Ky që ka rrit me vendimin tuaj dhe nga heshtja juaj dhe tyre që kanë qenë këtu, ka vite që rri edhe pse i ka marruar mandatin gjykat lart, e keni kthyer monument kulture dhe erruni me ligj veçantë si ura tabakëve. Ç'është ky mer? Qofse ka marrë parasi, zgjanim listën. Ju keni sa dush gjyqtare prokuror. Si që keni mush listat me OPG, si që po bani vetingun e famshëm, bjeni e shtjera të. Pse duhet mëllet me i zetë? Dhe për qëtin e fakt nga keni pru tre individ që kanë konkuruar për në magistrat, shkollë në magistraturës, asë një s'ka fituar. Këta që nuk fitojnë për magistrat, janë të menë që mërë gjukatë kushtetuse, janë praktikë. Këshu duhet gjukatë kushtetuse që të mos fitosh në gjyqtarë dhe prokurorë tjerë të zakonshëm. Kush nuk vlerësohet nga KPK që avash-avash është bosi KÇK, edhe KPA-ja në tre kolonat e tij pasuri, integritet dhe performancë profesionale, nuk e kalon vetimin. Këta që nuk fitojnë shkollë në konkursin e magjistratës, na vinë do të bëhen kupola më e madhe e sistemit drejtësisë së Shqipërisë, gjykata kushtetuese. Këtyre do të drejtohet kuvendi, do të drejtohet qeveria, do të drejtohen individët e interesuar për çdo konflikt që do të kenë dhe çdo ligj që do të shikojnë që mbi ndeshje me kushtetutën.